Nisoj disa fata. Tha, këto, tha, i kena gjetë nërë atë shkallën ku e kumë ndëgju zanin që ka bërtit. Tha, shë shka? Aty kështë e pas një hajmali, kështë e pas një skelet të një kafshë që s'kemi mujtë me identifiku, pra qëfar kafshë, macës, ose pulës, ose shka. Vetëm skeleti u dëke, po kafshë jo e identifikune. Kështë pas pasyre edhe një konop, ose një pej, kështë të pak i trash, me 5 nyje, këta 5 fëmine atë shpi. Dhe, thonë, dhe aj beton, ose ato shkallë kanë qenë 20 vjetë aty. Edhe kjo i kishtë edikon 20 vjetë, pra 40 vjetë i ka pas. Para 20 vjetë e thamë ka ndollë që në shpinë më ka prejkë dikosh, ju më këthy me këshyrë, ta së është kërkush. Edhe peja së e ditë e si më kom mirë. Pra 20 vjetë ka pas seherë. Po, alhamdulillah, pas taj si ka, ka qenë mirë dhe u shëru edhe ju ka largu kje. Po, shpesherë dhe më psikologët dhe ishta me ledzu një ndër psikologët në Shqipëri, që ka thonë, për shembull. Po. Sa gjuna për ne shqiptarët që ende po i besojmë gjepura të tilla si gjinder, gjenet dhe mund, magjit, si para 200 vjetësh, kur radion e pare kanë gjuajtur me gurë duke menu se gjinji ka imrana. Pse mëra amoni vetëm për ne shqiptarët e gjurë që nga këtu belarat të qëdëshme? Pse popujt tjerë nuk i kanë? Unë e di për vetë që i kanë. Të gjithë popujt i kanë, edhe të gjithë spitalet i kanë plot këta të psikiatrisë. Që është Djaçar Demir, është njëri ndër psikolog në Shqipëri. Që më ka po përshtypje. Po në rregull, ka edhe psikolog që vin me i baru kje. Ka psikolog? Ka edhe në zonësat psikologjisë edhe psikolog me profesion. Që janë të njohur? Si psikolog, si mjekë? Për të njohur nuk e di. Veç që më ka thonë që e ka profesionin psikolog edhe e ka ordinancën e vetë. Mirë po, këto fjallë, këto ndoshta qërë, se cilin njeri nuk është i prekur me siher aqë të randë, sa që me u nështru komplet. Që njeri u kërë e ka siherin shumë të fort, kanë tja që të shpërpara, të aman veç kënëm diçka, s'ka lidi hajmali që ka ka mëne, veç kënëm, edhe, se po, unë janë i dorëzun. Po, të lip po, rrugë. E kam hallin, e kam derdin tem, edhe vetëm po du me bo zgjidhje. Kështu që këta persona, kur janë rahat, janë mirë njëherë, si ka ndodhë diçka e tilë, edhe mund me folë kështu gjanash. Nuk janë të sprovun. Nuk janë të sprovun. Veç dashtë mund të rëllidhë me pytjen. Unë shpesh ullëtojdo në Zvicër, në Njërmanije, kështu. Edhe kështu edhe në komunikim me njerëzit, marë informata, dhe me thonë, a ka dhe në atë vend, dhe me thonë që ka njerëzit prekte, dhe me kështu. Ka zënë Joni, pjanës të Macedonisë, është taj, tha, unë e tha, shkuva të një Zvicran, tha. Shkuva të ju, tha, rëni malë, tha. Paramenon, në Zvicër, qëfar shteti i zhvillu, në thonën, qëfar kushtet jetesës, edhe në fund, sikur që i ka thonë se shqiptarë, pëse, po që e Zvicran, që e Gjerman, po në e kam pasë rasi ku i kumë këndu edhe Gjermanve, po se dhe Poljakve, po dhe nacionalitet e tjera. Thët, aty e thët, prishin shumë, thët, kur një Zvicran para me, ne, se ka gabu kjo, se i kalzova, thë është i gabu, thë është ki bo karbim fatal, pësik i shku, thë është i Zvicrani. Tha, kur hina mrana, tha, veç më tha, u ta shesht ta një drumni, tha, veç për qafe, tha, a i drumni, tha, ka me dlonë energji. Që kjo është, ta shti, si me spjegu, do me thonë, si me komentu këtë situatë, do me thonë, ku në Zvicër, ku njerëzit, do me thonë, qëfar standardi jënë, e pse ata i besojnë këtinve gjanave. E ne shqiptarë bëmi një rantën në këtë drejtim. Për kush janë realisht se iret, thonë që ka shumë se iret furtë dhe mund, nga cili shtetë dhe mund, sonë kom një që se iret dhe mund ka që bon me kukla, kështu ma gjitë e sene, që dhe më thonë një gjitën dhe këse gjilpona e sene janë pak ma të fështira. Cëla prej se iret vësh pak ma me ndërlikume? Se iret, unë mendoj që sihri i pejgamberit a.s. ka qenë ma i forte, nga se aji në një hadith në të regon që sprovat i ka pas ma të forta, ani pse edhe fuqi ka pas ma shumë, sa dy njerës. Gjithashtu edhe sprovat praj ka pas gjithar, fort, për shambull, nëse një sahab ose dy, jenë, ose dy kusht tjetër, u anku të pejgamberi a.s. se është i uritur, e ka vu një guri në ka ishin e pantollave, që se, për shkak se barku i uritur. Për me i najt pantollat, atëherë e ka qitë një guri atë. Pejgamberi a.s. ka thonë, në dy guri i kam qitë. Kështu që, pejgamberi a.s. i ka pas sprovat dy herë ma shumë. Edhe sihri nën mendoj ashtu që e ka pas matron. E qëfar sihri ju ka bo? Ju ka bo me flok. Kështu që, kylloj sihrit. Ndërsa, sihri, si që dim edhe shpjegimet e djetarve, është që bëhet në mënyrat e ndryshme. Për shambull me kukla, si që theti, ose me ndytësira tjera, ose me ugjenazës, me dhejt varejzave, e kështu më rrët. Pra, sa ma e ndytë të jetë, sihri atina i vlenë ma shumë,
për shkak se afrohet nga i dyti më shumë. E i dyti në këtë rast është shejtani vet. Pra, hoxha, hajmalia do mund lukepni ju. Jo, jo, asnjë. Hajmalia janë ndaluar, ndaluar rrepsisht. A ai hoxha se do mund ai njerëz që e hajmalia do mund është e çuar shirk, a? Varësisht do të thonë me çfarë mënyre e ka dhënë, se dietar do të thonë janë ndon në dy grupe. Dikush e ka leju, mirë po e kanë leju, do të thonë vetëm shkrimet, do të thonë të Kuranit. Mismo grupi tjetër dietar e kanë thonë rrepsisht ndalohet. Pse? Se njerëzit do të thonë e lidhin punën me Ajmalin, thotë, "Un kanë imu Ajmalia, e jo Zoti." E para ata do të thonë se kjo është një derë ku duhet më mshël, dhe njerëzit do të thonë mi drejtuan që ata vetëm ju lut Zotit, domethënë këto raste. Por ata dietarët rrepsisht e kanë ndaluar, domethënë qoft Kur'an, po mos folim për këto, domethënë magjistarë që i përdorin domethënë shkrimet i shkruajnë do katror orë, domethënë me vënë numra e domethënë dëmë ndryshme do piramide e gjona. Këto janë domethënë janë shenja magjistarëve, edhe është një domethënë prej shenjave domethënë ku tregon se kërkojnë ndihmë nga bota e gjinëve. Nga bota e gjinëve. Po.